Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahut, më shiruesit, më shirëbërësit. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, begatit Allahu Gjallashanu qofshin mbi ju. Të dashur vëllezër besimtar të nderuara motra. Në këtë video mesazh do të mundohemi që të përcjellim dashurinë që Allahu Gjallashanu ka për robërit e tij. Në fakt që në fillim të kësaj videoje, duhet theksuar që fjalet e mia janë shumë të pakta, të varfëra, për të përshkruar dashurinë e madhe që Allahu Gjallëshanu ka për njeriu. Në literaturën islame mund të gjejmë shumë shembuj të njerëzve të cilët për kënaqësinë Allahu Gjallëshanu kanë sakrifikuar çdo gjë nga jeta e tyre. Nuk ka dyshim që njeriu marrëdhënien, lidhjen me Allahun Gjallëshanuhu, në të shumtën e rasteve e lidh drejt për shdrejti me adhurimet, obligimet që i kryen dhe i zbaton dhe Allahut fuqiplot. Mirë po, është edhe një këndvështrim tjetër shumë i rëndësishëm që lidhja me Allahun Gjallëshanuhu nuk duhet përqendruar, fokusuar vetëm tek mënyra dhe kryerja adhurimeve. Por, duhet menduar edhe dashuria reciproke. Ne e duam Allahun Gjallëshanuhu, mirë po sa shumë na do Allahu Gjallëshanuhu neve. Profeti Alayhi Salatu Vesselam të tregon në një hadith ku thot, kur Allahu Gjallëshanuhu e do një rob të ti, e thirë krye angelin, Gjibrilin Alayhi Salatu Vesselam, dhe i thot, ja Gjibril, o Gjibril thot, unë e dua filan personi. Mendoj e vllai dashur besimtar dhe motër e nderuar, sikur unë dhe ju dhe secili nga ne të jetë prej atyre të cilëve Allahu Gjallëshanuhu ju a ka përmendur emrin tek kryeengjëlli Gjibrili alayhi salatu wasalam, ai i cili ja zbriti Kur'anin Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasalam. Dhe Allahu Gjallëshanuhu t'i ketë thënë Gjibrilit, ja Gjibril, o Gjibril, unë e dua filan personi, emrin tat, emrin tim, edhe emrin e secilit nga ne. Dhe i thot, duaj edhe ti, o Gjibril. Pasi Gjibrili a.s. e zbaton urdrin Allahu Gjallëshanuhu, e do robin Allahu Gjallëshanuhu, ngritet në qiell dhe ju thot banorve të qiellit, të gjithë engjëve tjerë, thot Allahu e do filan personi. Emri yt dhe emri yn përmendet tek banorët e qiellit, në qovë se jemi prej të dashurve të Allahu Gjallëshanuhu. Andaj thot, Allahu më ordëroj mua që ta dua atë, dua jeni edhe ju. Pastaj të gjithë e engjit e duan këtë person të cilin e do Allahu, e do Gjibrili, dhe Allahu Gjallëshanuhu e bën që ky person të jetë i dashur i Allahu Gjallëshanuhu në tokë. Subhanallah. Shikoje qëfar dashurie. Allahu e shpreh dashurinë e tij ndaj nesh tek kryeengjëlli, tek të gjithë engjëjt, tek banorët e qiellit dhe na bën neve që të jemi të dashur tek banorët e tokës. Allahu Gjallëshanuhu na ka treguar në Kur'anin famullart, qartë dhe bukur rreth dashurisë që ai ka për robërit e tij. Në surën Bekare, në ajetin 222, Allahu Gjallëshanuhu thotë: Inna Allahe ju hibbu të tawabine wa ju hibbu l-mutetahirin. Allahu Gjallëshanuhu i do ata që pendohen dhe ata që ruhen nga punët e ndyta e të nëveriqme. Dërsa në surën Taube në ajetin e 4, Allahu Gjallëshanuhu thot, Inna Allahe ju hibbu l-mutetahirin. Ska dyshim se Allahu i do të devoqmit. Në surën Maide, ajeti 22, Allahu Gjallëshanuhu thot, Inna Allahe ju hibbul muqsitin, Allahu i do të drejtët.